E pra të dashur miq, ja ku po ritakohemi edhe këtë minutash me këto lajme të bombastike për të treguar se kush ka gjasa që të jetë në Big Brother nga banorët të cilët po përfliten lart edhe poshtë, emra të cilët në fakt na kanë bërë që të jemi konfuz se kush mund të jetë edhe kush nuk mund të jetë. Ka ca emra që po qarkullojnë në për portale, si për shembull Krist Lamaj. Krist Lamaj është këngëtar, është nga Vlora, me sa unë e di. Është një artist i cili u bë shumë publik i njohur me këngën Dridhe moj Bajame Dridhe, një këngë e Kristit. Më duket personazh shumë tamam për Big Brother VIP Albania, sepse mendoj që Kristi nëpërmjet natyrës së tij, nëpërmjet pozitivitetit të tij, nëpërmjet njeriu që ai është, mendoj që mund të bëj nami në Big Brother, por do ta shohim. E dyta është Hilda Kërtalli, një personazhe e cila përflitet lart edhe poshtë për të qenë pjesë e këtij reality show. E treta është Rene Refo, do me thënë është një, edhe kjo është pothuajse një personazh shumë interesant. Vitmar Basha, Robert Aliaj Dragot, Angela Martini, Eugian Plovishiti, Ardi Murataj, Sabina Mete, Ina Pashollari, Lore Valer Kolnika. Unë mendoj që nga e gjithë kjo dritare, le ta themi, e hapur në përjetet sociale se kush mund të jetë banor në shtëpinë e Big Brotherit, mendoj që Kristi, Valer Kolnikaj dhe le ta themi dhe këtë Robert Aliaj Dragot, mendoj që do të jenë pjesë të këtij reality show, sepse Roberti në fakt e pres që të bëhet pjesë. Roberti gjithmonë ka thënë që dua të bëhem pjesë e një reality show siç është Big Brother. Është personazh që krijon show kudo që të shkon, ka një mendje të zgjuar, di të njeh lojën, di të krijojë debate, mendoj që përdorë një lloj gjuhe që nuk është e qartë, por brenda asaj shtëpie do të kishte krijuar dinamika, ndërsa Kristi, do me thënë, i njohur për atë natyrën e tij me Bajamen që u bë viral gjithandej, dhe Bajamja u bë videoklipi që arriti Kristin ta shndërroj në fenomenin e këngës popullore, do me thënë arriti 5.2 milion klikime, dhe më pas edhe Valer Kolnika është një njeri i cili gjithmonë ka ditur të dhurojë spektakël, edhe pse kemi patur fatin në fakt ta shohim tek Ferma VIP dhe nuk ma merr mendja që do të jetë pjesë edhe e Big Brother VIP Albania, por nuk i dihet, ndoshta Valeri mund të dëshiron që të përjetoj edhe një herë këtë eksperiencë, edhe pse Valeri në fakt rrjedhën nga ky rrugtim. Por artistja e cila ka demantuar lajmet për të qenë pjesë e Big Brother VIP Albania 5 është e famshmja Poni nga Vlora. Poni e këngës Vlonjate ka demantuar që nuk do të jetë pjesë e Big Brother VIP Albania, do me thënë emri i saj po përflitet kot lart edhe poshtë. I bie që këtë vit, siç duket, edhe produksioni i televizionit Top Channel, produksioni Big Brotherit, ka mbajtur shumë të fshet këtë punën e se kush do të jenë banorët, se çfarë do të ndodh me to, se çfarë të reja shkemi, do me thënë nuk është se ka dhënë detaje, por gjithsesi na ka lënë që të kuptojmë se, do me thënë, kemi të bëjmë me figura shumë ekskluzive dhe me figura që do të na marrin zemrën me praninë e tyre.